Një sasi lënde eksplozive ka shpërthyer pranë banesës së kandidatit demokrat për Vlorën Ardian Kollozi, njerësh drejtoria Luiznit. Ngjarja është shënuar rreth orës 3 të mëngjesit të së shtunës në katin e 10 të një pallati pranë kryqëzimit Rinia. Nga shpërthimi nuk ka patur të lënduar, por vetëm dëme materiale. Pas mbërritjes në vendin e ngjarjes, policia ka mbledhur provat, ndërsa nuk ka lënë kamerat i afrojnë pallatit. Burime nga policia bëjnë të ditur se lënda eksplozive lloj tritol mendohet të ketë qenë 200 deri 500 gram. Ajo është vendosur në shkallët e katit të 10 pranë banesës së zotit Kollozi. Nga shpërthimi i fuqishëm janë shkaktuar thyrje xhamash, dëmtime dyersh dhe të mjeteve parkuar përreth pallatit. Policia ende nuk ka një pistë të qartë për ngjarjen, ndërsa janë shoqëruar në komisariat disa persona, të cilët pasi janë marrë në pyetje janë lënë të lirë. Hetuesit kanë marrë filmimet e kamerave të bizneseve përreth zonës për të evidentuar lëvizjet e personave. Ekspertë nga Tirana kanë mbërritur në mëngjes në qytetin e Vlorës për të përshpejtuar hetime dhe zbardhjen e ngjarjes. Shpërthimi ka shkaktuar panik tek banorët e pallatit ku jeton kandidati i PD-s Ardian Kollozi, por disa kate më poshtë mësohet se banon edhe kandidati i Lëvizjes Socialiste për Integrim, Shkëlqim Selami. Ndërkohë Partia Demokratike e Vlorës e ka cilësuar ngjarjen një akt terrorist me prapavi politike. Shpërthimi ndodhi pikërisht në ditën që ishte paralajmëruar një takim elektoral i kryetarit të Partisë Socialiste Edi Rama në komunën e Novoselës, vetëm pak kilometra larg qytetit. Zoti Rama është dhe kryesuesi i listës së deputetëve të Partisë Socialiste për qarkun e Vlorës. Dega e Partisë Demokratike e Vlorës dënon me ashpërsi këtë krim të shëmtuar dhe i kërkon organeve të rendit dhe të drejtësisë zbardhje në një kohë të shkurtër të ngjarjes dhe kapjen e autorëve. Ndërkaq Partia Socialiste e Vlorës është distancuar nga ky akt vandal dhe i papërgjeshëm, siç cilësohet në njoftimin për mediat disa orë pas ngjarjes. Përmes deklaratës, Partia Socialiste e Vlorës kërkon nga organet kompetente zbardhjen e motiveve të ngjarjes dhe gjetjen e autorëve. Po ashtu socialistët distancohen edhe nga deklarata e Partisë Demokratike të Vlorës dhe i bëjnë thirrje drejtuesve të saj të mos e politizojnë situatën, por çështjen t'ia lënë në dorë organeve kompetente.